Presidenti Joe Biden përshëndeti të njëjtën në ritmin e përpjekjeve të administratës së tij për të vaksinuar amerikanët, duke arritur 50 milion vaksinime në 37 ditë, gjysmë e objektivit të tij për 100 milion vaksinime në 100 ditët e para. We're moving in the right direction. Jemi duke ecur në drejtimin e duhur me gjithë mangësitë e trashëguara nga administrata e mëparshme. Më shumë se 45 milion amerikanëve u është dhënë të paktën një dozë vaksinës Pfizer ose Moderna dhe më shumë se 20 milion kanë marrë dozën e dytë. Një vaksinë e tretë është gjithashtu pranë miratimit. If Nëse administrata për ushqimin dhe ilaçet miraton përdorimin e kësaj vaksine të re, ne kemi në plan ta shpërndajmë atë sapo të bëhet gati nga Johnson & Johnson. Johnson & Johnson can make it. Ndryshe nga vaksinat Moderna dhe Pfizer, vaksina e Johnson & Johnson nuk ka nevojë të ruhet në temperatura shumë të ulta dhe mund të jepet në një dozë të vetme. Kompania tha se mund të ketë gati 20 milion doza deri në fund marsit. Presidenti Biden tha se për shkak të hezitimit për vaksinat, deri në prill ose maj mund të ketë më shumë vaksina se sa amerikanët që kërkojnë të vaksinohen. Administrata po planifikon të nisë një fushat për të luftuar keq informimin në lidhje me vaksinat. Kjo epidemi keq informimi është veçanërisht e lartë në ato pjesë të popullatës që ne kemi nevojë për të vaksinuar më shumë. Këtu përfshihen grupet afrikano-amerikane dhe latine, ku ekziston një hezitim historik dhe mosbesim ndaj sistemit zyrtar shëndetësor për shkak të dekadave të abuzimit dhe trajtimit të dobët të këtyre grupeve të pakicave. Presidenti Biden gjithashtu takua virtualisht me guvernatorët e shteteve për planet për shpejtuar edhe më tej shpërndarjen e vaksinave. Gjëja e vetme më e rëndësishme pasi sigurohet furnizimi që qeveria federale mund të bëjë është të standardizojë raportimin në mënyrë që të jetë qartë se çfarë po ndodh saktësisht në secilin shtet. Sa përqindje njerëzve vaksinohen çdo javë, çfarë përqindje e popullsisë të bardhë me ngjyrë latine, aziatike vaksinohen dhe si krahasohet kjo me popullsinë në të gjithë vendin. Ajo që matet mund të menaxhohet. Tani për tani ne po fluturojmë me sëmbyllur. Pavarësisht lajmeve inkurajuese, këtë javë Shtetet e Bashkuara kaluan shifrën e 500 milion vdekjeve nga koronavirusi. Presidenti Biden e shënoi këtë ditë me një ceremoni me ndezjen e qirinjve dhe një moment heshtje në shtëpinë e bardhë.